Ndryshe nga kryebashkiakët e shkarkuar të dorëhequr dhe ish kryebashkiakët në përballje me drejtësinë penale, apo morali në publik, një tjetër situatë është krijuar për herë të parë në Shqipëri. Rasti i Dionis Fredi Belerit, të zgjedhurit kryebashkiak në lokalet e 14 maj 2023, por edhe juridikisht një kryetar bashkie në detyrë. Ai u arrestua në 12 maj, në verandën e lokalit të tij në Himar, ndërsa prej më shumë se një muaj ndodhej tashmë në Burg. Beleri mundi të fitoj mandatin, teksa ndodhej pas hekurave, dhe shkalla e parë e gjykatës së posaçme, po ashtu edhe apeli, kanë refuzuar ta lirojnë apo ta hetojnë atë në gjendje të lirë. Në 27 qershor 2023, ishte edhe afati i fundit kur Beleri duhet që të betohej dhe të niste zyrtarisht detyrën, por sërish kjo nuk ndodhi, pasi kërkesa e tij për disa orlej u refuzua, si nga gjykata ashtu edhe nga drejtoria e burgjeve. Fakt Check ka mundur që të siguroj letrën e Belerit, dërguar këshillit bashkiak ditën e konstituimit dhe pamundësisë së tij për t'u betuar. Kjo është një pjesë e saj. Të nderuar këshilltar, të nderuar qytetar të bashkisë Himarës, sot, në ditën e marrjes së detyrës si kryetar i bashkisë Himar, megjithëse kërkova leje për të marrë pjesë edhe një herësh përgjegjësinë që më ngarkuat me rezultatin e zgjedhjeve të 14 maj 2023, pas sulmit shpifës dhe vulgar ndaj meje nga Edi Rama në javën e fundit zgjedhore, arrestimit tim të paligjshëm 2 ditë para garës zgjedhore, para burgimit tim për 45 ditë, sot më penguan të marrë detyrën duke tjetërsuar për momentin rezultatin e zgjedhjeve. Pavarësisht kësaj, unë ende besoj në fuqinë e së vërtetës. Unë ende besoj në fuqinë e së mirës dhe virtytit. Sulmi pa precedent dhe 45 ditët e para burgimit tim të padrejt nuk e ndryshojnë besimin tim të thellë te demokracia, te të drejtat, institucionet dhe pikëspamjet e qytetarët. Besoj dhe ju ftoj të besoni dhe ju se ky kalvar nuk do të ketë kryqëzim. Shpresoj që së shpejti të gjithë të mendojnë lirshëm dhe të veprojnë me virtyt. Beleri u procedua fillimisht nga policia dhe prokuroria e Vlorës, ndërsa masa e sigurisë e arrestit në Burg u la në fuqi edhe nga prokuroria e posaçme. Sipas hetimeve, ai me bashkëpunëtor të tij ka shpërndar para, premtuar favore deri në letra e pensione nga shteti grek për minoritetin, e mes personave ishte edhe AR, bashkëpunëtori i drejtësisë. Ai është pyetur nga SPAK dhe ka thënë para hetuesve të byros kombëtare se i qëndron deklaratave të bëra më herët, deklarime të cilat implikojnë Belerin në veprën penale të korrupsionit zgjedhor.